Dilema të rënjejt rritë e vlasni sëndë nuk ka marrë një zhidhje, shumë kandidatura përmendin, por nga sa shihet numri i tyre është reduktuar shumë. Dhetues të lartë të klubit duhet ta kenë të qartë se këtë do të caktojnë në krye të skuadrës, po përmendin edhe emrat rënjejtë huaj madje në media. Është shkruar se ka pasur kontakte me malazezin e mirënjohur Dervish Hadži Osmanović, por kjo ka pak mundësi të ndodhë, nga sa shihet rënjejtë i vlasnisë do jetë skuadran pavarësisht se emri ende nuk është zyrtarizuar. Prej rënjejtë të ri pritet të marrin rrugë pasaj edhe shumë dileme të tjera. Do të jetë ai njeriu që do vendosë me cilin lojtar do përfaqësohet Vllaznia në kampionatin e kategorisë së parë. Këtë të fundit që janë aktualisht pjesë e skuadrës presin një përgjigje përfundimtare për të mësuar fatin e tyre nëse janë në planet rënjet apo duhet shohin ndonjë opsion tjetër, por e sigurt është sa është pritur, nuk do pritet më brenda pak ditësh. Çdo gjë do marr rrugë fillimisht me zgjedhjen administratorit të ri për të cilin kanë filluar të qarkullojnë dhe emra, e më njëherë pasi dhe për trajnerin. Vllaznia nuk duhet të vonojë me nisjen e përgatitjeve për sezonin e ri, madje ideja është që skuadra që do nis kampionatin në shtator të jetë programuar për të luajtur dhe sezonin tjetër në Superligë. Të paktën në letër këto ide janë hedhur dhe tashmë duhen konkretizuar. Kuqi blu duhet të rikthehen sa më parë në mes ekipeve më të mirë të futbollit shqiptar.